Liberalizimi i vizave padyshim se ka shtuar numrin e qytetarëve të Kosovës që kanë mësyer Evropës. Ne sot i kemi vizituar stacionin autobusave, ku me këtë rast na treguan se sot rreth 70 autobus janë nisur për në perëndim e Udhtar. Kurse në Kokur ne ishim dhe pam se shumë qytetar nga rrethi Prizrenit shkonin kryesisht për në Sloveni. Ata pohuan se numri i kosovarëve është të shtuar dukshëm, por që gurbeti është shumë i rënd, thonin ata. Por edhe mendonin se shumica pas pamjes edhe qëndrimit atje, edhe pritet të rikthehen në Kosovë. Valla po, ashtu. Po ashtu se pisha bolt aty në për qytet. Po, që po vinë. Po lëk mujnë, kanë qef me orë, mirë se vinë, jënë të mirë se ardhen. Po gërbeti është i ronë. Po i është, që është nukon, a që mu pa bove pa ne, ono pak maran, a që ko familjen, pak një tru, pak malet. Shumë. Po pe dy zati e ka plot. Po. Shumica janë shku, po besoj që kthehen. Janë shku të në japër një veti, besoj që kthehen. Se, që shrebojnë atje, sosht, që shrebojnë shqiptarët, a vedin. Deri sa në agjencionin e udhëtimit Halima i Rejs, edhe në të tjirat të cilat sot i vizituam, tregojnë se numri biletave të udhëtimit është shtuar dukshëm këtë ditë të januarit. Ata thonë se interesimi më i madh është për në Gjermani, Itali, Sloveni e Kroaci dhe shtetet të Evropës. Ka të interesum? Sa është një shtuar për qindja? Nuk është edhe atë shumë numri i madh sa që është proklamue në për media, në për këto gjona. Mirë po ka. Për shemë në interesime më tepër për cilat shtetët, si pas si është ka qëri? Gjermania është. Gjermania. Po, është Italia, Kroacia, to vendet evropiane më shumë. Por edhe qytetarët ndojnë se të gjithë këta që do të shkojnë nuk do të mbeten atje, por pasi të shohin se edhe atje është e vështirë të jetohet, besojnë se do të rikthehen në Kosovë për të parë mundësi të jetës këto. Nuk janë që nuk të ikë kumë se sa, po me gjithë ato për provojnë, me dalë për jashtë një me pa. Sa kanë me shku, qoq, edhe kanë mu këthy prapë. Po me ndoj se, si këmi ne gjatë pa vizat, ashtë me dalë njërë me pa. Qka du me thonë për jashtë dhe që ashtu, me ndojume. Do të njënë shpetë në nërë jashtë? Po, po, sa kanë me shku me bon, me najtë dhe ditë dy avë, një muje, kanë mu këthy prapë. Se s'ka dhe atje nuk ishë, asë gjonë s'ka dhe atje. Si këtu është dhe atje, bilim këtu është ma mirë se atje.